Rapsodia është një nga zhanret më të rëndësishme të poezisë popullore shqiptare. Një rol të rëndësishëm në ruajtjen e traditës dhe kulturës shqiptare kanë luajtur edhe lahutaret e Sanxhakut të Pazarit të Ri. Dhe duke u nisur nga ky fakt, Shoqata Kosova për Sanxhakun, me përkrahjen e Ministrisë së Kulturës, organizoi simpoziumin shkencor Lahutaret e Sanxhakut të Pazarit të Ri, i cili nga kryetari kësaj shoqate, Ismet Azizi, u cilësua si një aktivitet që shënon një hap të rëndësishëm në shkencën folkloristike. Ky aktivitet, i cili zhvillohet në organizimin e Shoqatës Kosova për Sanxhakun me mbështetjen e çmuar të Ministrisë së Kulturës, të Rinisë dhe Sporteve, shënon një hap të rëndësishëm në fushën e shkencës së folkloristike sonë, sepse me tonë të vlerësoj drejt e mënyrë shkencore rezultatet e arritura deri më sot nga shkencëtar shqiptar bosnjak, do të hedh dritë mbi kulturën tonë në përgjithësi dhe mbi çështjen e epikës legjendare në veçanti. Kurse përfaqësuesi i Ministrisë së Kulturës, Valon Kashtanjeva, drejtor për të drejtat autoriale, tha se kjo ministri do të jetë gjithmonë e gatshme të mbështesë ngjarje të tilla kulturore. Një organizim shumë i rëndësishëm në përgjithësi për kulturën tonë. Ministri Gashi ka dërguar, domethënë, një përshëndetje të veçantë për këtë ngjarje të rëndësishme, duke përshëndetur edhe kulumtusit dhe gjithë ata cilët kanë bërë një punë shkencore me qëllim që të dalë në dritë kjo pjesë rëndësishme e kulturës shpirtërore shqiptare, e cila është pjesë e kulturës natyrisht edhe që lidh popujt që jetojnë, domethënë, që kanë një traditë dhe një jetë dhe një histori të përbashkët. Ndërsa profesori Adem Zeynullahu në fjalën e tij deklaroi se simpoziumi Lahutaret e Sanxhakut të Pazarit të Ri ka për qëllim të vënë në pa gjendjen e këngës epike. Një numër i rapsodëve, të ashtu quajtur bosnjak, sipas të dhënave që disponojnë, kanë origjinë shqiptare, të cilët kanë menduar dhe kanë kënduar shqip. Mbajtja e këtij simpoziumi ka për qëllim kryesor që të vëjë në spikon gjendjen e këngës epike sot dhe në të kaluarën, tek të dy popujt. Në këtë manifestim të rëndësishëm kulturor, e referuesit me kumtesat e tyre do të paraqesin kontributin e tyre. Ata do të ofrojnë të dhëna të reja për pasardhësit e lahutarëve të njohur. Kryesia e punës së këtij simpoziumi përbohej nga profesorët Zymer Neziri, Sabahedin Cena, Ismet Azizi dhe Reshdep Shkrijej.